Joba. A popor të dukur se është thjesht aty. Popor të bashkëtuar me njerëzit, mësuar prej tyre dhe mbështetur zgjidhjen e konflikteve të vogla, që kur ma isen, mund të kthehen në kusure të mëdha për të gjithë ne këtu. Lufta kundër korrupsionit nuk nis jashtë nesh, por spari brenda radhëve tona. Agjencia e mbikëqyrjes policore është krijuar me një ligj të punuar bashkë me partnerët tanë ndërkombëtar. Në parlament e kemi konsideruar si një ligj të rëndësisë së veçantë, të cilin e njoh shumë mirë dhe e kam mirë parasysh se sa pritshmëri kemi pasur kur e kemi miratuar këtë ligj. Pyetja ime ka shkoh pas krimit të agjencisë si një derivat i SHKB-s dikurshme është sa drejtues e shefa komisaratës të policisë shtetit janë kapur deri më sot me presh në dur. Nuk i vënë diskutim këtu rezultatet e agjencisë. Të kuptohemi mirë, Ardi, të kuptohemi qartë. Por ama, nuk mund të mos vënë në diskutim faktin se pas statistikave të saq qëndron e vërteta se janë goditur shumë keqbërës të vegjël në uniform. Po keqbërës të mëdhenj, më shumë se sa pak, por të mos thënë as pak. Nuk po zgjatem më tutje, sepse ka shumë gjëra për të thënë, po gjërat për të bërë janë ato që fundja do të përcaktojnë edhe vlerën atyre që thash dhe që themi. Prandaj ju falenderoj për vëmendjen, ju siguroj se nuk do të gjoni shumë fjalime nga unë. Ka mbajtur shumë fjalime në kuvend për 18 vite. Shpresoj që t'jem kuptuar si do doja unë në këto piketa fillestare të drejtimit tim dhe që uroj mendimin e Zotit t'jem fuqia e madhe ndryshimit më tejshëm që shqiptarët duan dhe meritojnë nga ne në këtë ministri. Vetëm për para. Shumë faleminderit. Faleminderit dhe ju medjave, dhe na lini që...